Komisioneri Europian për fëqinësin dhe zgjerimi Oliver Varheji ka përfunduar sot të urin të reditor në gjasht vendet e Balkanit për endimor, ku sotle vaksinat e para donacion i bashkimit e Europian. Edhepse realiteti politik në Balkan duke që si ishte në qëndër të bisedimeve dhe konferencave të zhvilluar nga i. Komisioneri e filloj të neu në Beograd të hënë në ku bloku do të dërgoj në më të vogël të vaksinave, rrëth 30.000 përshkak se Serbia dhe tani për në një situat më të mirë me furnizimin dhe vaksinimin e populatës. Të martën në Sarajev, varhej tha se ishte një dit e madhe për Bosnje e Hercegovinën, se cilës do të jepen 200.000 vaksina për imunizimin e punojzve të shëndecis të vijesë parë. Varhej u ndalë më pas në Podgoritës të Malit të zi, Gja qëndrimit të ti të shkurtër, varhej tha se bashkimi e Europian po shqyrton mënyra për të ndimuar këtë vend që të trajtoj një hua për ndërtimin e një autostrade për 1 miljard dolarës të marë nga Kina e cila po kërcënon të mbys ekonomin e këti vendi. Vizita në shkupe, Komisionerit e Europian u shëqërua me dorzimin një njësasie prej 4.680 vaksinash. Gjatë takimit të ti me Krye Ministrin e Macedonis Severiut, Zoran Zaev, Komisioneri foli gjithashtu për përpjekjet për të arritur një marveshje në kshilin e bëhe për të filluar zyrtarisht bisedimit të pranimit sa më shpejt të jetë e mundur. Nga nga tjetër, gjatë vizitës e ti në Shqipëri të mërkurën, Varhej deklaroj se vendi kishtë përmbushur të gjitha kushtet e bashkimit e Europian dhe është i gatshëm të filloj bisedimet e pranimit, por Macedonia e Veriut ende ka nevoj si pas të marrë miratimin e Bulgaris. Shqipëria është kështu e gatshme të ullet në konferencen e parë ndërqeveritare me bashkimin e Europian, si pas komisionerit. E ndërkohë që në Kosovë, vendi i fundi që ka filluar me vaksinimin anti-Covid, Varhej ka deklaruar se askus nuk është i sigur dhe në momentin që do të vaksinohemi të gjithë. Bashkimi Europian ka premtuar se do të shpërndaj 651.000 vaksina Pfizer-BioNTech për Bosnien, Shqiprin, Macedonin e Veriut, Kosovën, Malin e Zi dhe Servin të siguruara në përmjet paketës ndimes nga bashkimi Europian me redhë 70 milion euro dhe që do të shpërnda në mendime në Austrisë.